Me ardhjen e stinës së pranverës ndryshon dhe regjimi ushqimor tek baktit, pasi nga regjimi stallor ato kalojnë në kullot. Gjatë këtij procesi, blegtorët duhet të tregojnë të kujdesshëm në mënyrë që të mos shkaktojnë probleme te kafsha, pasi kjo i rrezikon që të preken dhe nga sëmundja e tetanisë së barit. Racioni ushqimor, pra ose kullotja, duhet të kaloj në mënyrë graduale. Pra kafshët në mëngjes nuk duhet dalë në isëll në kullot nga një ushqim i thatë në ushqim të njomë, por duhet që gradualisht të konsumojnë në fillimisht në mëngjes, në periudhën e parë të ditës, një ushqim të thatë dhe kjo periudhë tranzitore duhet të kaloj jo më pak se 2 javë. Pra me qëllim që fiziologjia e kafshëve të ketë një adaptim të mirë të sistemit tretës që kafshët kanë. Në këtë periudhë, specialisti këshillon dhe aplikimin e një sër vaksinash. Vaksina duhet kryer në baktit e imta kryesisht për sëmundjen kundër agalaksisë, që është një sëmundje që prek gjirin dhe sistemin lokomotor dhe të kyçeve të kafshëve. Kryhet edhe vaksinimi kundër sëmundjeve të enterotoksemive, që është një sëmundje infektive e ngjitse, cila shkakton një dëm të madh te kafshët deri në ngordhjen e tyre në masivitet. Kryhen edhe delmitizime për parazitozat e brendshme. Qarku i Korçës është një vend blegtoral ku ka rreth 184 firma që mbashtojnë mbi 10 krer gjethë për prodhim qumshti dhe mishi, ndërsa sa u takon baktive të imta, janë rreth 250 firma që mbashtojnë mbi 100 krer kafshë.